që nga dita që na u prisht shtëpia, ka ndryshuar shumë gjëra tek ne. Tani e ndjejm veten shumë të humbur. Në rast se neve na prishet edhe streja e qatia e shtëpisë, atëherë ne morëm fund nga gjithçka. Nuk është jeta 2 vjeçera. Rradh para strahimi është shtëpia. Ishim 3-4 kurora, 31 veta me 2 dhe me guzhin, se ishim shumë kalamaj, 2 nuse, 2 quna, pleqe. Ne jetonim të një shtëpi rreth 4-5 kurora me një vend, dhe jam detyruar që të shmangem nga prindrit, të kaloj të ze një tokë, kur sa po erdi demokracia. Unë kur kam bërë ato barakën me qërpikë, këtu nuk ishte as një banor, e vetë me para unë e kam hapur lojen. U, masa viteve shë janë dërtuar shpita. Ishte knet, komplet, do. Ne u detyruam që i pastruam të gjitha fera dhe zum një kufi thjesht me huj, disa huj, që kjo është toka jonë. Nuk është se kemi pas në një konflikt me një një tjetën që kjo është toka ime, jo, absolutisht jo. Si një shqiptarët, në 90-ën, 91-ën, zume edhe në një pjesë të tokës aty dhe ndërtu më. Kur e bora unë atë lomën me qërpikë, kalon të vetëm kur e plaku, vetëm sa shikon të përsë lagu dhe ikë. Që të vinë të ikë, më thoshtë e më, e, o, ti, zënë qytetarë, pse bore këtë, si shtashti që të ndaloj që mos të bëhet, t'i api një vendim, edhe unë s'kisha për t'a bërë. Do jetosha me akto kushtet që kam jetuar. Do një viti i dependencive. Si gjithë shqiptarët, duke shpresuar që edhe ne do legalizoshin shtëpijat e tona, edhe ne shkum bëm veprimet ashtu siç ka bërë të gjithë njerëzit. Shpresonim se do rrishim tek ato shtëpijat, do kishim një dokument, dhe gjatë gjithë kohës ne faktikisht investuam çik më shumë për ato shtëpi. Duhet fotografosh shtëpinet, mos i jesh këtët, mos i jesh këtët, mos i jesh. Unë i bëra gjithë letrat e mia, edhe i kam çuar ke bashkia. I vëm tu marr gjithë gazetën, edhe ulëm aty në oborr, edhe u lodhën disa banor aty, edhe fillovi tu i lexu emrat. Edhe ishte ajo pjesa, thotë, po sa e kam, ai tjetri, po sa e kam. Edhe ishte ajo pjesa e gëzueshme e banorëve, asnjëherë nuk e mendoja që unë do të fija në këtë kohë. Pjesa që nuk e njifshin fare, ne shku në shumë institucione, shku në shumë ministri, në bashki, në këte, ja po një tha, ne këtë gazetë nuk e njofim, tha, neve në rast, si bombë, e i thosha, jarit, o jarit, tha shumë, po tani si do bëjmë, ku do shkojmë. Kjo është 2005-ës e legalizimeve të, e kam të originale, me fatur me gjithë që kam bë pagesën, ja. Mund më thoshe, zonje dashur, kjo nuk legalizohet. Merë letrën edhe vazhdo. Edhe unë mund të mesha një rrugë tjetër në që në 2005-ën. Nuk isha hedh gjithë lekun tim ta jetë qatë ajo shtëpi. Mas 10 vjetëve ma këthe përgjigjen tim. Unë kam ca letra këtu që unë e di se unë jam e regullë. Me librezat e ujravet, me librezat e dritavet, unë jam e regullë shumë që unë i pagoj. Gjithë jetën kena punu, që me zi kemi ndërtuar ato shpite. Sa do me forësat e mija kam bëst rejimin vetë, edhe kjo më ka hikur për leshë. Nuk është nevoja për të nalon parat, e prishim një stretë, ku unë të fusë kokën, të fusë kalamaj. Dikur kur i kemi pas shpior, kemi qeni qipi më të qetë. Kam vërsi se ishim fukarej, po mi aton që nëzishim 5 tek, me ishim 2 buk, iskishim ke shpia dhe jetoshim. Po ama vite daka, jetoshim, ishim një stres. Në basi morën vesh që asë shpërblim dhe asë banes, na këshin lënë vetëm 2 veqira, ne vendosëm familja ishtë. Që të ishim kërkoshim azim në dëshmërat janë dhe këtë bëmë. Dhe ato para,
që morën për kësën e parë për një vit, kishin marrë 2.800.000 lekë të vjetra, i morëm dhe i shpesuam për rrugë. Mora familje, mora djalin dhe shkuam në Gjermani, kërkuam azil. Kur unë i kam gjithë kushtet tu, pse, unë jam i valitë, unë duka na majtë, më mushet shpia, të më kënoj birbilik e shpia. Kështu duhun, o mu më qa shpirtë për fëmijët e mirë, kur ka i ka shpi, ka punë këtu, ka shkollë këtu, pse ta lejm, pse ta largoj fëmijën time, mësoj ti mua. A është e vërtet apo jo? I met the Darkos during the time when they asked for asylum in Germany, when they stayed in our village, and they stayed there about 15 months. In March this year, we had to say goodbye because the application for their asylum was rejected as well. Of course, it's a big challenge to do that, but if you want to solve problems, you have to start with something. If they are provided housing, you know, they will be able to get more integrated into the society, and the government will have less problems in the future because, you know, they will be able to earn their own money. We have an expression in German, say Teufelskreis, you know, it's a circle. If you don't have an education, you can't find a job. If you can't find a job, you can't earn money. And if you don't have money, you can't have a house to live in. And so I think it's very important that there is a cut in the circle. Nuk ishim dakord me këtë vendim që kishte caktuar shteti dhe qeveria për 2 vjet qira, sepse jeta jon nuk ishte vetëm 2 vjet. Akoma ne duhet vazhdojmë të shkojmë të kërkojmë azil në pushtetin e Evropës. Duke ditë që ne kemi një shtet që na mbështet, na afron, stre, shkollë, diçka, punë. Për çfarë e votojmë ne shtetin tonë? E votojmë për një të mirë, për fëmijët tanë, për veten tonë, për të gjithë shqiptarët. Aty është vota. Pra punë e votojmë. Kam investu komplet fuqitë e mia, më kam dhënë gjakun e trupit, do të thotë kam dhënë gjakun e trupit. Që kur ka fillu me u ndërtu, me u asfaltu, me u ashtu, unë po bëj sot e një vit, unë nuk kam kalu akoma aty. Nuk më bëjnë komët, si ku mi blokon njëri këmbët poshtë që mos kalo këtu, nuk e shof dot atë rrugë. Na kalem në mëshirë të fati, dhe ne jemi shqiptarë, jemi njërës, mbi gjitha, me të drejtë barabata, që të ketë një shtëpi që edhe fëmijët e tona të dinë se ku të mësojnë, ta që e fëmijën të mësohet, të integrohem një loj me ju, po ku nuk kam një stret, ku nuk kam një punë, ku nuk kam një shpresë. Shumë e rësishme jetesa mbi komunitet, por duke jetuar edhe me ju, duke parë jetesën tuaj, edhe ne mësohemi se si të jetojmë si ju, të qojmë fëmijët tanë në shkollë, të edukohemi, të integrohemi si ju, edhe ne kemi dëshirë. Shtëpia luan një rol të caktuar për çështjen tonë.